Dashur miq të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Sonte do të spostohemi pak nga argumenti i përhershëm i bibliotekës që është letërsia dhe do të flasim për histori. Histori, por në një këndvështrim ndryshe. Do të flasim për historinë e Amerikës në marrëdhënie me fenë dhe me besimin. Kjo e nxitur nga libri Një këmbë nën Zotin, që vjen i shkruar nga autori Ernest Nasto. E kam të ftuar në studio. Zotë Nasto, më mbrëma, mirë se keni ardhur. Më mbrëm, Marta, ju falenderoj për ftesën dhe më shumë kënaqësi të diskutoj për këtë çështje. E thash një këmbë nën Zotin është titulli, por nën titulli që është Besimi fetar dhe politika në Shtetet e Bashkuara, na adreson në mënyrë të përpik. Pra kemi të bëjmë me historinë e Amerikës, e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, në marrëdhënie me fen. Çfarë të veçante ka kjo marrëdhënie e këtij populli me fen që ju keni zgjedhur ta analizoni dhe ta trajtoni krahasimisht me popujt të tjerë? Po. Pyetja është me shumë vend dhe do të thosha si fillim që një kom nën Zotin vjen nga fjalët nën Zotin që u shtuan tek formula amerikane e betimit përpara flamurit në vitin 1954, domthonjë që ishte kulmi i luftës së ftohtë. Tashi, kjo shpreh në mënyrë shumë të përmbledhur një fakt që ka qenë i pranishëm gjatë gjithë historisë amerikane. Por, duke pasur parasysh kontekstin e luftës së ftohtë dhe përballjen me Bashkimin Sovjetik komunist dhe ateist, atëherë një amerikanët vendosin, pra Kongresi Amerikan vendosi që të fusi fjalët nën Zotin, të shtojë fjalët nën Zotin në këtë formulën e betimit përpara flamurit. Dhe që atje doli kjo shpreha, domethënë një komb nën Zotin. Mërpara ishte një komb i pandar etj etj, po tashti u bë një komb nën Zotin. Prandaj e zgjodha edhe si titull të librit tim, sepse shpreh tamam atë specifikën ose marrëdhënien që ka historia e Amerikës dhe politika amerikane me besimin fetar, me besimin kristian. Është marrëdhënie e gjatë në fakt, një marrëdhënie e shtrirë në kohë që nga fillesat e themelimit të Amerikës. Por përpara se të hyjmë në detaje këtij aspekti dhe që do thotë librit tuaj, do mendoj që është me interes të shpjegojmë diçka në lidhje me krishtrimin. Të themi fe krishter është një term i përgjithshëm, sepse që nga Gjeneza deri më sot ka pasur degëzime, versione të ndryshme. Le t'i shpjegojmë, ju keni shpjeguar në librin tuaj, i keni thënë përmbledhësi, por dhe akoma ndoshta më shumë përmbledhësi për teleshikuesit. Po. Tashi kur flasim për besimin kristian, duhet të kemi parasysh se ai ka ekzistuar në disa versione dhe në versionin e tij tradicional ai përfaqësohet nga Kisha Katolike Romane, e Perëndimit, domethënë që i thoshin dikur, dhe Kisha Ortodokse e Lindjes. Këto të dyja rrjedhin direkt nga dishepujt e Jezu Krishtit. Pra janë versionet më tradicionale dhe më historike të kristianizmit. Më të vjetra, më antike. Tashti, një koncept tjetër që unë analizoj dhe që reparashtroj në libër, është protestantizmi. Me protestantizëm njifen rrymat e reja që dolën në gjirin e besimit kristian gjatë kohës së reformës në Europë. Reforma ishte një lëvizje e madhe dhe e thellë që preku jo vetëm teologjin, po të rënditi gjithë Europën në shumë aspekte, jo vetëm në aspektin kishtar dhe besimtar, dhe filloi në vitin 1517 dhe mbaroi në vitin 1648. Të gjitha këto rrymat e reja kristiane që dolën dhe që u shkëputën nga Kisha Katolike gjatë reformës, u njohën me emrin e përbashkët protestantizëm. Përveç këtyre tashi kemi një tjetër një nëndarje që gjithashtu është e rëndësishme për librin. Këta janë besimtarët evangjelik ose ungjillor, siç quhen. Këta janë një lëvizje që lindën në gjirin e protestantizmit, po janë të lidhura me lëvizjet e zgjimit të madh shpirtëror që ndodhen në Amerikë dhe në Angli në fillim të shekullit 18. Këta besimtarët ungjillor pra i vënë theksin një jo më shumë liturgjisë dhe jo aspektit pra formal, por i vën më tepër theksin një marrëdhënie personale të besimtarit me Zotin, pra duke nënkuptuar një kthim nga rruga e vesit në rrugën e virtytit, pra duke bërë një njerëz moralshëm. Gjithashtu ata i kushtojnë vëmendje shumë të madhe Biblës edhe besnikërisë ndaj shkrimit ashtu siç është shkruar në Bibël. Dhe nuk e njohin pra papën si kryetar të kishës dhe të gjitha kishat protestante dhe evangjelike administrohen pra në mënyrë të pavarur. Pra kjo është e vërtetë edhe për protestantët dhe për evangjelikët që nuk e njohin papën si kryetar të kishës. Përveç kësaj, janë edhe disa rryma të tjera
në gjirin, përsërip në gjirin e protestantizmit, si për shembull kalvinizmi, që është rryma ose denominacioni protestant i lidhur me mësimet e teologut të shquar dhe udhëheqësit të reformës John Calvinit, që ishte një teolog dhe udhëheqës nga Zvicra, nga Republika, atje ku ai themeloi Republikën e Gjenevës. Mësimet e tij pra krijuan këtë rrymën e kalvinizmit, e cila ka pasur një rëndësi shumë të madhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli edhe në Holland. Një rrymë tjetër shumë e rëndësishme janë presbiterianët, që janë të lidhura me reformën në ishull britanik, më tepër në Skotësi edhe në vendet tjera, sepse këto janë përhapur në gjitha vendet e perëndimit, pak a shumë, po them kështu si origjinë. Një rrymë tjetër janë luteranët, që i qëndrojnë besnik mësimeve të iniciusit të reformës, pra klerikut gjerman Martin Luther, që i mësojnë më tepër shpëtimit vetëm me anë e hirit perëndis dhe vetëm nëpërmjet besimit. Ka dhe shumë të tjerë, domethënë rryma të tilla të brenda protestantizmit, po që këto ja ishin ato më kryesore, si thua, më themelore. Ju shkruani librin tuaj një shprehje që është si thua kyç. Qytetërimi amerikan ishte qytetërimi i parë i ndërtuar mbi baza protestante, thoni ju në libër. Max Weber gjithashtu thotë që protestantët e ndërtuan Amerikën. Është momenti këtu për të folur pikërisht për fillimet, për mbritjen e protestantëve të parë në Amerikë, prej nga ikën, dhe pse zgjodhen bregun lindor të Amerikës Veriut për të stacionuar? Po, kjo është një pyetje shumë interesante në fakt, dhe nuk është fort e njohur kështu, nga historia që kemi mësuar në shkollë. Tashi, çështja ishte se mbreti Henriku i 8 e shkëputi Anglinë nga kisha katolike, në mes të shekullit të 16, kur reforma kishte filluar në Evropë, tashmë kishte shumë vjet që kishte filluar. Tashti mbreti Henriku i 8 i kishte qëndruar besnik kishës katolike, por kur ai deshi të divorcohej dhe të martohej me Anne Boleyn, papa nuk e lejoi sepse është në kundërshtim me parimet e moralit kristian që zbatohen nga kisha katolike. Atëherë ai, si të thuash, u nda nga kisha katolike vetëm për këtë gjë. Pra ishte një ndarje që nuk erdhi si në një nevojë e besimtarëve ose një lëvizje nga poshtë, siç erdhi në Gjermani dhe në vendet e tjera të Evropës. Por ishte një, jo thash, pra një shkëputje thjesht për arsye personale, fare personale. Tashti, për këtë arsye, kisha anglikane që u themelua pra nga Henriku i 8 si kisha e Anglisë, pra që u nda nga kisha katolike, ruajti për këtë arsye shumë aspekte liturgjike dhe teologjike të kishës katolike. Për këtë arsye, një pjesë e besimtarëve thanë që kjo kishë që doli si e re dhe që gjoja u shkëput nga kisha katolike, nuk kanë fakt asnjë ndryshim. Që ne duam të reformojmë atë dhe ëndra jonë, rënda e këtyre besimtarëve, domethënë të sinqertë, ishte që të restauronin kishën e testamentit të ri, pra kishën e dhjatës re që përshkruhet në librin e akteve. Tashi, këta duke humbur shpresat, se nuk është me vendit të zgjatemi shumë, duke humbur shpresat që kisha e Anglisë mund të reformojë, vendosin që të hiknin fare nga Anglia dhe të themelonin pra në bregun lindor të Amerikës, një shoqëri sipas atyre përshkrimeve që jepen tek libri i akteve, dhe në këtë mënyrë ata do të shërbenin si shëmbull për bashkëdhetarët e lën pas në tokën mëmë. Pra gjetën një vënd kuliria ishte tani përse në Amerikë, sepse Amerika ishte kontinenti i sapo zbuluar dhe kishin filluar që të shkonin, pra ama nuk ishte ngulime të përhershme. Dhe në vitin 1620, ky grup puritanësh, pra si të quheshin, quheshin si puritanë sepse donin që të pastronin pra kishën e Anglisë nga çdo lloj korruptimi që ata besonin që ishte e lidhur me kishën katolike, ashtu besoi atëherë domethënë. Edhe këta puritanët pra u nisën nga Holanda, ku ishin shprëngulur në mënyrë të përkohshme, dhe u vendosën në bregun lindor të Amerikës, pra ku është shteti i sotëm Massachusetts. Atje zbritën dhe themeluan kolonin e parë, pra puritane. Nga bregu lindor i Amerikës pati dhe shumë të tjerë kolonistë europian që erdhën më vonë, por ata puritanët ngelen si grupi më i madh dhe grupi më me influencë në
ngjirin e rrymave të ndryshme protestante që u zhvendosën të gjitha në Bregun Lindor të Amerikës. Për këtë arsye, meqense katolikët ishin fare në pakicë gjatë fillimeve të Amerikës koloniale, themi që Amerika ishte i vetmi dhe i pari shtet që u themelua me baza protestante. Mm-hmm. Pse? Sepse të tjerët erdhën te protestantizmi duke qenë përpara për 1000 e ca vjet në gjirin e Kishës Katolike. Mm-hmm. Kjo që Amerika ishte eksperimenti pra i parë protestant në botën perëndimore. Mm-hmm. Ka një detaj interesant. Feja, besimi, religjioni, në pikpamjen e etimologjike, nga latin ishte do thot religio, do thot aftësi përbashkuese, pra. Po të shofësh degëzimet e shumta dhe versionet e shumta, nuk mendon që nuk është gjë e parë që të vjen në mendje që është ideja e përbashkimit, përkundrazi, është ndarja. Megjithatë, ju thoni diçka në librin tuaj, dhe flisni për specifikën e Amerikës në këtë aspekt. Kisha dhe konfesionet e shumta, thoni ju, e vun theksin te krijimi i tipareve të përbashkëta amerikane dhe jo te diferencat e konfesioneve të ndryshme. Ajo që më kurishton është që bëri identitetin e përbashkët amerikan të triumfonte përballë rivalitetit apo konkurrencës së kishave të ndryshme. Po, edhe kjo pyetje është me shumë vend. Tashi, për të futur tek arsyet e përçarjes së besimit kristian në shumë rrymë, domethënë në arsyet e lindjes reformës dhe pse protestantizmi u nda në shumë rrymë dhe konfesione, ndoshta është një pyetje që është një çiksi, domethënë jashtë kuadrit të vetë emisionit që po bëjmë. Por ajo që është e rëndësishme, mund të themi që këto përçarje të mëdha, domethënë një për të dhënë një ide kështu të përgjithshme, ndodhen kryesisht nga lidhja e besimit kristian me pushtetin, pra me forcën shtrënguese, që nuk ishte në mësimet e Testamentit të Ri, të Dhjatës Repra, dhe as në mësimet e Jezu Krishtit. Tashi, duke u lidhur kisha me forcën shtrënguese, atëherë hapet rruga për të korruptuar, për të bërë prej pushtetit, vegël e politikës, etj. Etj., gjë që ka ndodhur, domethënë në historinë e kristianizmit. Tashi, në rastin e Amerikës, ajo që është e veçanta është liria e besimit, pra sepse ky vend u themelua vetëm mbi lirinë e besimit. Do të thonë që besimtarët, pra, erdhën për të qenë të lirë dhe për të zgjedhur atë të besonin atë çka dëshironin. Nuk kishte pra një kishë zyrtare. Dhe kjo ishte një nga dhe sukseset më të mëdha të themelimit të Amerikës të kushtetutës amerikane, pra që nuk vendosin një kishë zyrtare. Ndoshta do të flasim më poshtë për këtë. Ama konkurenca midis kishave ekzistonte te gjithë secila prej tyre. Po, dëshironte që të bëhej të shndrohej në fe zyrtare. Eksakt. Tashi, duke privilegjuar pra tiparin e lirisë, atëherë të gjitha kishat e kuptuan që meqense nuk u arrit, domethënë që të vendose njëra prej tyre si kishë zyrtare e vendit të ri, atëherë të gjitha ju nënshtruan kushteve të konkurrencës edhe arritën që në përballë kësaj, përballë asaj identiteti, domethënë që kishin ata banorët vendas, që ishte identiteti atyre i banorëve indian dhe identiteti i dikurshëm britanik, këta thanë që neve tash duhet të mësojmë këtyre aspekteve që na bashkojnë, sepse ne jemi këtu dhe duhet që të vetë qeverisemi, domethënë ne më mirë të ishim të barabartë. Ne këtu jemi tash. Ne këtu jemi tash dhe atëherë duhet që të pajtohemi me faktin e të qenërit të barabartë dhe të pak përkrahur nga shteti, dhe kjo mbase thanë do na ruaj, kishte shumë atëherë nga këta që nga këto besimtarët që thoshin që kjo mos përzierje me shtetin do na ruaj pikërisht nga korruptimi që ka ndodhur në Europën perëndimore. Kështu që ata i mshuan këtyre, domethënë, tipareve të përbashkëta amerikane duke i vën pra theksin shumë tek liria, tek koncepti i lirisë, dhe që më vonë u bë një faktor shumë bashkues, pra dhe barazia e gjitha feve përpara ligjit u bë një faktor shumë bashkues për identitetin e ri amerikan, sepse në këtë mënyrë arrije që të pajtoheshin të gjithë me disa parime që ishin që nuk mund të kundërshtoheshin nga asnjëri, e kanë fjalën. Ajo që më intrigon në këto gjërat që thoni, për dhe që keni shkruar në libër, është fakti që flitet për identitet amerikan ose të pare të përbashkët amerikane të njerëzve që tek e fundit kanë ardhur nga Evropa. Po, dhe tashi duhet kemi parasysh këtu artas që ajo që i veçoi këta nga Europa ishte se ajo, domethënë, dëshira e tyre ishte që ata të mos bëheshin si Europa. Pikërisht pra
ajo që kishte ndodhur në Europë, ajo luftë e madhe dhe e përgjakshme që ndodhi gjatë reformës, njihet me emrin lufta 30 vjeçare, 1618-1648, ajo ishte një, si të thuash, një gjëm, do thosha e paparë në historinë e besimit kristian. Dhe tashi duke pasur parasysh këtë që ndodhi në Europë, vullneti i gjithë këtyre dhe dëshira e gjithë këtyre që erdhën në Amerikë ishte që të evitonin këtë gjë me çdo kusht. Për këtë arsye, ata i mshuan kësaj ide së barazisë dhe lirisë së cilit dhe thanë që tashti besimtarët janë të nuk kanë përkraje nga shteti, kështu që të gjithë jemi do ta shprehim atë se sa besimtar jemi, do ta shprehim punën tonë. Atëherë nga kjo vim tek ai vullnetarizmi i madh dhe i pakrahasueshëm që kanë amerikanët për të angazhuar vetë në reforma sociale, në vonë edhe në politikë, në të gjitha aspektet e jetës, pra, për ta shprehur këtë gjë në praktikë dhe me këtë vullnetarizmin që është një tipar amerikan shumë i theksuar. Që çuditërisht është theksuar gjatë gati 250 viteve që ekziston si shtetë Amerika. Është një element shumë pozitiv ky. Po, ideja e vullnetarizmit, po. Le të qëndrojmë pak në momentin e themelimit të shtetit amerikan. Ju shkruani: nxitja e moralit të shëndosh lehtëson të qeverisjen, por nga ana tjetër duhet konsideruar edhe rrezikshmëria serioze nga numri i madh i konfesioneve dhe rrymave letrare. Pra, është e drejtë, është njerëzore që secila prej rrymave të ushqen shpresën për të bërë fe zyrtare. Nga ana tjetër, etri themelues të Amerikës ishin ata fetar, kishin dhe ata bindjet e tyre fetare, e megjithatë vendosën as liri absolute nga feja dhe as një fe zyrtare. Si shpjegohet ky vendim i marrë nga etrit themelues? Po, për këtë unë do të thosha që kjo ishte ajo, ose genialiteti, si të thuash, i këtyre shtetarëve të shquar, duke qënë kaq të vendosur, dhe më thënë, për të shmangur atë që ka kishtë ndodhur në Europë, dhe duke qënë kaq të familiarizuar me parimet e iluminizmit europian, kryesisht iluminizmit anglez me John Locke-un, a i ishte, si të thuash, a i politologu që me parimet e tij u në bazë të kushtetutës amerikane, ata arritën që jo të deklarojnë një shkëputje totale nga besimin fetar, dhe arritën gjithashtu që të shmangin me urtësi këtë faktin e vënjes e një kishe, pra, caktimin të një kishe, si kisha zyrtare. Për këtë të dytë, në mëhënë, për caktimin e një kishe vetme si kishe zyrtare, ata kishin eksperiencën e hidhur të Europës, kështu që kjo ishte më e lehtë për të kuptuar. Por, ajo që ishte më e vështirë për të kuptuar ishte që pse ata nuk hoqën dorë fare nga lidhja me besimin. Dhe këtë ata e bënë për arsye se ata, të gjithë, pavarësisht nga ato që besonte secili prej tyre, ata ishin të gjithë të një mendje që besimi fetar, pra, i popullatës, është një arsye e domosdoshme për krijimin e një moraliteti publik të shëndosh. Pra, kjo nga ana e saj është një kusht i domosdoshëm për funksionimin e mirë të demokracisë. Nuk mund të kemi demokraci, pra, të vërtet, pa një moralitet publik të shëndosh. Dhe kjo mund të krijohet vetëm nëpërmjet një besimi të sinqert fetar, pra, ashtu siç u vërtetua në rastin e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kjo është aq më tepër për tu lavdëruar, si thuash, sepse e dim që gjatë gjithë ekzistencës së saj, Amerika nuk ka njohur kur në një konflikt fetar, pra, sepse të gjithë kanë qenë të kënaqur me faktin që nuk kanë asnjë përkraje nga shteti dhe që do të konkurrojnë në tregun e lirë të ideve, ashtu si në të gjitha fushat e tjera, do të konkurrojnë në tregun e ideve, në tregun e besimit me forcat e tyre. Kjo ishte, pra, gjenialiteti e tyre i themeluesve. Të barabart për para shtetit? Të gjithë, po. Por jo të barabart për para Zotit, sepse ju e filloni librin, e thoni që në kryet e librit, thoni që hidhni den e popullit të zgjedhur, pra, Amerikanët ndihen një popull i zgjedhur. Në fakt, ishin Izraelitët ata që, si thua, merituan me shkrim këtë përcaktim, jo sepse kishin një të partë veçantë, po për hir të mbajtjes së një premtimi. Sot akoma mendojmë që të zgjedhurit janë Izraelitët, nga ana tjetër amerikanët janë të bindur që janë një popull i zgjedhur. Pse e kanë këtë bindje? Pse e kanë këtë ide? Si ka ndryshuar ky koncept? Mbi çfarë baze ka qenë në fillim, si është tani dhe ç'e bën kaq jetë gjatë këtë ide dhe këtë besim?
Tashi, ideja e popullit zgjedhur, që unë e kam trajtuar në libër, është një nga idetë më të vjetra dhe më themelore të këtyre ideve bazë të ndërgjegjes kombëtare amerikane. Tashi, paraleli, për të shpjeguar se nga erdhi kjo, është ajo që ndodhi me izraelitët kur ata hikën nga skllavëria egjiptiane. Kështu që, tashi, Zoti në Bibël ju foli izraelitëve, ju tha që unë do t'ju shpëtoj juve nga skllavëria egjiptiane. Unë jam Zoti juaj, jo se dhe ju kam zgjedhur juve, jo se ju jeni në një më të mirë se të tjerët, por vetëm për të mbajtur besën që ju kam dhënë të parëve tuaj. Dhe i çliroi nga skllavëria egjiptiane, hikën dhe shpëtuan dhe vendosen atje ku është Izraeli sot pranë Palestinës. Dakor. Tashi, këta besimtarët puritan që përmenda më parë, ata që donin pra të reformonin kishën anglikane dhe të ktheheshin tek kisha e Testamentit të Ri, ashtu siç përshkruar në librin e akteve, këta kur erdhën në Amerikë, këta filluan të shikonin gjithmonë më tepër paralele ndërmjet historisë së tyre dhe historisë së Izraelit. Edhe ata thoshin që ashtu ose thoshin ose mendonin që ashtu si izraelitët ikën nga skllavëria egjiptiane, ashtu dhe ne ikëm nga Anglia e korruptuar dhe e pashpresë, ku ata ishin të bindur që mallkimi i Zotit do të binte mbi Anglinë herë të vonë. Tashi, ashtu siç ikën izraelitët përmes detit të kuq, ashtu ikëm dhe ne përmes Atlantikut, që ishte një aventurë shumë rrezikshme asaj kohë, dhe arritëm në Amerikë, pra shëndoshe mirë. Kështu që duket pra që dora e Zotit është mbi ne. Dhe ne jemi ata që do të restaurojmë pra kishën e vërtet të Testamentit të Ri, edhe jemi pra populli i zgjedhur i Zotit. Nga kjo lindi kjo. Tashi, ajo që ndodhi gjatë historisë ishte se në fillim kjo fakti i qenies populli i zgjedhur, pra koncepti i zgjedhjes nga Zoti, kuptohej si që duhet mishërohej në faktin që duhet ishin të gjithë të punonin dhe të ndanin gëzimet dhe hidhërimet së bashku, të kujdesi për të afërmin, pra një konceptim që ishte shumë, që i shkonte shumë për shtat atyre që ka thuhet në Dhjatën e Re dhe sidomos në mësimet e Jezu Krishtit, pra. Mirpo me kohë kjo filloi që të transformohej pak nga pak gjatë historisë amerikane, dhe nga një zgjedhje për të qenë shëmbull për të tjerët, pra, siç ishte ai koncepti fillestar, u kthye në një zgjedhje si në kuptimin për të marrë privilegje. Dhe pra, u bë koncept pak më bashkëkohor, u bë koncept bashkëkohor, pra, dhe thanë që populli i zgjedhur tash duhet të shpëtojë të tjerët, duhet të shpëtojë botën, pra, se jemi i zgjedhur për të shpëtuar botën. Tash, kjo nuk ishte fare pa kontradikta, sepse pati një lider puritan që quhej Roger Williams, i cili ishte i vetmi ndërmjet tyre që u tha që nuk ka pasur asnjëherë gjatë historisë popull të zgjedhur përveç hebrejve, pra, përveç izraelitëve. Të gjithë të tjerët janë gjithë njësoj. Ne që erdhëm këtu nuk kemi fare popull i zgjedhur, ne jemi të gjithë njësoj si gjermanët, si irlandezët, si ata gjithë ata që vinë këtu, po? Kështu që neve nuk mund ta kemi këtë pretendim. Dhe ideja e Roger Williams-it pastaj ishin në bazë të asaj që u vendos në Kushtetin Amerikan për ndarjen e kisë nga shteti, por ama ajo, kjo ide, domethënë ideja e popullit të zgjedhur, me gjithë kundërshtimet e Williamsit, u përhap dhe u transformua pak nga pak, pra, derisa u bë ideja e përqafimit të fatit të paracaktuar gjatë shekullit të 19, që e them tek ajo, tek ideja e fatit të qartë që ka ndihmuar për shtrirjen drejt Perëndimit. Letërim pak të disa kontradikta apo paradokse, po i quaj. Një nga cilët është për të qëndruar prapë tek ideja e popullit të zgjedhur. Si është e mundur që një protestant të ketë një bindje të tillë për veten, ndërkohë që protestantët sipas tyre pra asnjëherë nuk mund të dihet nëse je i zgjedhur. Nëse je i zgjedhur nga Zoti, e merr vetëm kur shkon lart. Ndërkaq në jetën në tokë duhet të bësh një jetë të përkohë, të kursesh. Edhe pra protestantët mendonin që ishin popull i zgjedhur në Amerikë. Po, ata mendonin kështu sepse ata kishin përqafuar një teologji shumë të veçantë, si ju thash përpara teologjinë e John Calvinit, për i cili thoshte që të gjithë besimtarët janë të parazgjedhur dhe të paracaktuar nga Zoti. Pra Zoti i ka paracaktuar tashmë të gjithë ata që do të shpëtohen. Kështu që neve mund ta predikojmë Ungjillin për faktin se ne nuk e dimë, por ama ne që mendojmë se besojmë ashtu si na thot Bibla dhe siç thon mësimet e Jezus Krishtit, ashtu si mendojmë neve, atëherë ne jemi të zgjedhur, pra. Kështu që në këtë mënyrë shpjegohet kjo kontradiktë ndërmjet edhe mos ditjes, por edhe sigurisë për të qenë popull
populli zgjedhur pra për të përqafuar këtë konceptin e zgjedhjes. Duke shtuar këtu edhe elementet e reja që futën si liria e besimit, etj. Etj. Që ishin tipare, domethënë tipare revolucionare dhe të papara në Europë, atëherë kjo u forcua gjithmonë më tepër gjatë historisë amerikane me këto sukseset që u arritën, për shumë, sidomos kjo u forcua shumë me triumfin e revolucionit amerikan. Thanë që kjo botë e re që po lind këtu, kjo dëshmon vërtet që Zoti është me ne dhe që ne jemi vërtet populli i zgjedhur, pra që pa pasur më dyshime. Kështu që kështu mundohet që të shpjegohet kjo lloj kontradikte që thonë ju. Le të flasim pak për deklaratën e pavarësisë dhe kushtetutën amerikane. Gjithmonë në raport me përveç shtyllave mbi të cilat mbështeten që të dyja, edhe pak për praninë ose mungesën e Zotit dhe të besimit në to. Po. Edhe kjo është shumë interesante sepse deklarata e pavarësisë dhe kushtetuta amerikane janë të dy ato dokumentet bazë, domethënë të revolucionit dhe themelimit të shtetit të ri të Shtetit Bashkuar të Amerikës pra. Dhe ajo që mund të them në përgjithësi për këto të dyja arta është që ato të dyja janë pjellë e iluminizmit pra. E iluminizmit europian ose më ngushtë iluminizmit anglez. Tashi, çfarë ndodhi me deklaratën e pavarësisë? Thomas Jeffersoni arriti që ato besimet e të gjitha atyre sekteve dhe konfesioneve protestante që përmendëm, që ishin të gjitha aty në Amerikë dhe që pretendonin që të ishin ata të parët, pra, ose kisha zyrtare, a ja arriti që ti përmlisht të gjitha këto besimet e tyre, tek disa ide që ishin fare minimale, dhe që nuk mund të kundërshtoheshin nga askush. Pra, ekzistenca e krijuesit. Të gjithë ishin dakord. Ashtu. Që jemi të gjithë të barabartë përpara Zotit. Ishin të gjithë dakord. Që kemi të drejtën që të jemi të lirë, edhe që të ndjekim lumturinë. Edhe për këtë asnjëri nuk mund të ishte do të flasim pak më vonë, më thellësisht për këtë detajin e lumturisë. Tashi, fakti është që deklarata e pavarësisë pra, me gjithë këtë bindje në iluministë dhe deiste që kishte pra, ose përmbajtjen e iluministë dhe deiste, e përmendte pra krijuesin, sepse ajo thoshte që të gjitha të drejtat tona vijnë nga krijuesi. Dhe pastaj ajo fliste për ato të këqijat që kishte bërë mbreti i Anglisë, që kishte ngarkuar kolonët me taksa dhe etj, që shpjegonte arsyet sepse ata vendosen që të shkëputen nga Anglia. Tash, kur vim ke kushtetuta në fakt nuk përmban fare asnjë koncept, nuk përmban as krijuesin, as Jezu Krishtin, as në një parim tjetër të besimit kristian. Tash, kjo ngjalli shumë debate në atë kohë arta, sepse me këtë u shkelën disa precedent shumë të rëndësishëm, me mos përmendjen pra të Perëndisë tek kushtetuta amerikane. Precedenti i parë që u shkel ishte vetë deklarata, që thonë, sepse deklarata e pranon ekzistencën e krijuesit. Precedenti i dytë që u shkel ishte të ashtu quajturat nene ose artikuj të konfederimit. Këto ishin ajo kushtetuta e parë provizore që Kongresi miratoi me njëherë pas shkëputjes nga Anglia, me njëherë pas deklaratës pra, që Republika Amerikane u shpall e shkëputur pra nga Anglia dhe ata ishin në rebelim të hapur, ata vendosin që të miratojnë disa një lloj kushtetute të përkohshme, pra dhe këtu duket ai, po ta themi kështu si parantez, ai respekti i madh anglosakson për ligjin pra. Domthonë ata po ne fillonin një revolucion, po fillonin një gjë të paparë deri atëherë dhe ishin shumë të interesuar pra që të miratonin një kuadër ligjor, një kushtetutë të përkohshme. Dhe pikërisht në asaj në bazë të këtyre nëneve artikujve të konfederimit funksionoi pra Republika Amerikane deri në miratimin e kushtetutës 1787. Nenet e konfederimit pra përmendin arkitektin e madh të gjithësisë. Pra është koncepti përsëri i krijuesit. Një tretë precedent që u shkel ishin kushtetutat e shteteve anëtare. Të gjitha kushtetutat e kolonive që u bën më pas shtetet anëtare të bashkimit, përmendin në një farë mënyrë ose Zotin, ose Jezu Krishtin, ose besimin kristian, përmendin diçka domun. Tashi, kushtetuta amerikane nuk përmendet asnjëra nga këto. Dhe kjo ishte pikërisht arsyeja që pas miratimit të saj, ajo u ngjallën debate të zjarta që ç'është kjo kushtetutë laike, me këtë kushtetutë Amerika do të marrë një fund të shpejtë të merituar bile.
që nuk mund, që Zoti nuk mund na mbrojë më etj etj. Domethën pati shumë debate për këtë kushtetutën laike. Dhe asgjë nuk ndodhi. Dhe asgjë nuk ndodhi praktikisht. Letrim pak tek koncepti lumturisë, ju e përmendët, është i cituar në deklaratën e pavarësisë, pra jeta, liria dhe synimi për lumturi, synimi për qenë lumtur, e drejta e njerëzit për qenë lumtur. Ama në parimet e besimit kristian, lumturia është në marrëdhënie të drejtë për drejtë me Perëndin. Dhe nuk besoj se deklarata pavarësisë e ka pas fjalën për këtë lloj lumturie. Jo, në asnjë mënyrë, nuk është. Ka një kontradiktë, nuk është fjala për këtë lumturi. E drejta për jetë, liri dhe synim për lumturi vjen nga pamfleti i John Locke-ut, pamfleti i dytë mbi qeverisjen. Pra ne them që John Locke është ai politologu kryesor, domethënë. Ai John Locke thoshte që të drejtat themelore të njeriu janë jeta, liria dhe prona. Por Jeffersoni nga prona, e drejta për pronë, pra, e bëri synimi për lumturi që ishte akoma më i pranueshëm. Pra lumturia është që të jesh në një situatë financiare të pëlqyeshme. Ti jesh mirë këtu ku je. Do të thon pa menduar për lumturinë e marrëdhënies me Perëndinë etj etj. Kështu që nuk ka lidhje me atë. Por ama nga ana tjetër, besimtarët kristianë lidhin fare mirë këtë gjë me faktin që mund të jesh i lumtur duke u shërbyer të tjerëve, duke vënë në jetë parimet e moralit Jezu Krishtit dhe duke bër një gjë pra që del përtej vetes tënde, diçka më të madhe se vetja jote pra. Ju përmendni një term jashtëzakonisht interesant në kuptimin që është intrigues, por edhe për paradoksin që mbar. Sikurse edhe disa gjëra të tjera në fakt, por të qëndrojmë tek ungjilli i pasurisë. Me sa duket, pasurimi i disa individëve në Amerikë shihet si një bekim nga Zoti dhe e kundërta, atë që ishte i varfër në Amerikë është mallkim nga Zoti, është kështu? Tashti, mund të them për këtë që kështu ishte në fakt në fund të shekullit 19 dhe fillimin e 20, në kapërcyllin e këtyre dy shekujve. Kur filluan të krijohen të pasurit e ndenjë. Kur nga industrializimi i vrullshëm u krijua një shtresë personash, një shtresë individësh që ishin shumë, që grumbulluan pasuritë të mëdhapra dhe që vërtet e lidhën këtë me bekimin e Zotit. Tashi, për këtë duhet të kthehemi një çik më mbrapa që ta kuptojmë më mirë. Është fjala për kontekstin e luftës civile. Gjatë luftës civile, në përputhje me popullin e zgjedhur që tham, që ka qenë ide e pranishme gjatë gjithë historisë amerikane, të dy palët ndërluftuese ishin të bindur. Krejtësisht të bindura, që ata ishin populli i zgjedhur i Zotit dhe që do të fitonin në fushën e betejës. Tashti, luftën mund ta fitonte vetëm njëra palë dhe fitoi veriu. Kështu që kjo fitore e veriut u interpretua menjëherë si dëshmi e kauzës së tyre të drejtë, edhe si dëshmi që Zoti i kishte bekuar. Kjo tash u shoqërua edhe me faktin që u zhvillua ekonomia në shtetet veriore, një industrializim i papar dhe i vrushëm, ndërsa shtetet e jugut ngelen për shumë vjetë, dhe më thënë, të zhytura në varfëri. Pra, kjo përsëri e përforcoi këtë faktin që këta vërtet kanë qënë të bekuar nga Zoti, me qënë se kauza e tyre fitoi dhe u pasuruan kaq shumë. Tani, nga kjo, për të shkuar tek bekimi i individit nga Zoti, një individi që grumbullon pasurinë nga Zoti është një hap i vogël apo jo? Meqense gjithë ajo pjesa e veriut, domethënë që fitoi luftën, u bekua duke u bërë e pasur në krahasim me pjesën tjetër, atëherë këtë mund ta shtrish fare kollaj, thua që ky individ, pra ky Carnegie ose Mellon ose Vanderbilt u bën të pasur sepse kishin bekimin e Zotit. Është fare lehtë si koncept domethënë. Pra u kalua nga ideja e popullit të zgjedhur tek ideja e individëve të zgjedhur. Pra ata janë të zgjedhur për arsyen që janë të moralshëm, që punojnë mirë. Janë të pasur sepse ka zgjedhur Zoti. Ju ka zgjedhur Zoti që të jenë të pasur. Dhe gjithashtu natyra i ka zgjedhur sepse janë të aftë. Kjo u bashkua pastaj me darwinizmin social etj. Që i kam shpjeguar më vonë. Është një histori interesante dhe interpretim interesant dhe për faktin që është një botë e largët nga ne, nuk na ndan vetëm oqeani. Është vërtet. Po i afrohemi nga pak fundit të emisionit. Dhe do kalojmë në një koncept tjetër që ju e përmendni. Do të lexojmë më parë një copë nga teksti juaj. Shekulli 20 që apo lan pas mund të cilësohet si periudha e afirmimit të rolit aktiv të Shteteve të Bashkuara në arenën ndërkombëtare, me kalimin e tyre në rolin e superfuqisë botërore, gjë që shoqërua dhe u mbështet nga dalja në pa e një ideje tjetër bazë, ajo e shtetit të pafajësisë. Ju përmendët luftën midis veriut dhe jugut.
Dhe pikërisht elementin që secila nga dy palët mendonin se e drejta ishte me ata, të pafajshmit ishin ata. Ose të zgjedhurit. Po të qëndrojmë te pafajësia tani. Ndërkohë amerikanët në përgjithësi tashmë në një kohë tjetër, po dhe në raport të duke krahasuar Amerikën me vendet e tjera, me Evropën edhe me pjesët tjetër të botës, ata kanë ndjesinë e të qenit komb i pafajshëm dhe në konflikte të mundshme ose në veprimet caktuara që bëjnë ata, ata kanë të drejtë, janë të pafajshëm, kanë të drejtë ta bëjnë këtë zgjedhje. Edhe këtu është një moment që ja vlen të interpretohet. Po, edhe ideja e pafajsisë në politikën e jashtme, pra, ose ideja e vullnetit të mirë, ose ideja e kombit të pafajshëm, pra, si e quaj unë në libër. Edhe kjo është e lidhur me këto ide të tjera që kam përshkruar më parë, por është një ide më e vonshme i përket fundit të shekullit të 19 dhe shekullit 20, pothuajse gjithë shekullit 20. Tash, kjo ide e pafajsisë është e lidhur me pikë së pari me idenë e qenies shtet kristian, pra i themeluar me baza kristiane, siç tham, dhe i kristianizuar në praktik nga lëvizja e zgjimit të dytë. Tash, vetëm kjo në vetvete mjafton për ta quajtur veten tënde të pafajshëm, meqense je shtet kristian dhe zbaton domethënë mësimet e Jezu Krishtit, atëherë nuk ka se si ti jesh i fajshëm. Dhe e dyta pastaj është fakti që duke qenë popull i zgjedhur, edhe populli që do të hapte rrugën të tjerëve drejt mileniumit të lumtur, që e kam përshkruar përsëri në libër, Amerika u konceptua si një vend që ishte, si të thuash, jashtë historisë. Për këtë arsye, ata e quajtën veten e tyre të pafajshëm, duke të pacënuar nga ato nga dhuna dhe nga vuajtja që është tipari kryesor i historisë njerëzore, apo jo. Do të shtoj edhe faktin që duke qenë përballë një të keqeje absolute, siç ishte Gjermania hitleriane gjatë luftës së dytë botërore, kjo ndjenjë u përforcua në mënyrë të jashtëzakonshme, pra. Dhe gjithashtu gjatë luftës ftohtë, duke qenë përsëri përballë një të keqeje absolute, siç ishte komunizmi sovjetik. Pra, duke qenë përpara një të keqeje absolute, atëherë shumë e kollajshme që ta quash veten tënde të pafajshme. Letërim pak te kjo periudhë, qoftë lufta e dytë botërore, qoftë lufta e ftohtë që e pasoi atë. Amerikanët morën pjesë në luftë dhe sigurisht u pozicionuan, duke pasur idenë që duke gjykuar që vlerat e drejtësisë po nëpërkëmbeshin, po viheshin në diskutim. Ekzistonte rreziku, siç u tha, që Bibla e shenjtë dhe kryqi i mëshirës të zëvendësoheshin nga Mein Kampf dhe kryqi i thyer. Dhe ky ishte një rrezik i jashtëzakonshëm. E megjithatë, amerikanët luftuan kundër nazizmit, por nuk u bën komunist. Antikomunizmi amerikan është një tipar, një karakteristikë e tyre. Çfarë interpretimi ka? Ka interpretim fetar antikomunizmi i tyre? Ka lidhje me fen, ka lidhje me besimin? Ka një lidhje të madhe me besimin, sepse fakti i aleancës së besimtarëve, ose më tepër besimtarëve fundamentalist, po them më tepër, me antikomunizmin, pra, bën që filloi që në vitet 30, këtë desha të thosha. Filloi që në vitet 30 që në kohën e New Deal-it të presidentit Roosevelt. Tash, kjo ndryhyrje e madhe që bë gjatë politikave të marrëveshjes së re, siç mund ta themi në shqip ose New Deal, që i thon anglisht, gjatë viteve 30 të shekullit të kaluar, pra nën presidentin Roosevelt, u karakterizua nga një ndryhyrje e madhe e shtetit në ekonomi për të ndihmuar shërimin atyre plagëve sociale etj. Për të nxjerrë ekonominë nga kriza e madhe. Tash, Kjo lloj ndërhyrje e shtetit u interpretua si një lloj idealizimi ose i kthimit të qeverisë federale në idhull. Gjë që u quajt si në kundërshtim me parimet e moralit kristian, për ku idhull do të jetë vetëm Zoti, pra vetëm Zoti është ai që duhet të mbash shpresën, jo tek qeveria. Nga ana tjetër, pastorët ishin ata njerëzit më të besuar në Amerikën asaj kohe dhe pati një grupim shumë të fuqishëm pastorësh, pra, që u pozicionuan me shumë pasion kundër të gjitha reformave të New Deal-it, me frikën pra se Amerika do të bëhej si Bashkimi Sovjetik. Ishte në fundimin e shtetit, siç e dim. Tashti, rrim deri këtu dhe pastaj shkojmë ke lufta. Gjatë luftës tashi kjo ra disi në surdin, sepse Amerika u gjend në njëjtën llogore me Bashkimin Sovjetik kundër rrezikut hitlerian. Që ju e thatë me fjalët e presidentit Roosevelt, që ishte rreziku i madh që do të fitonte, pra,
Mein Kampf dhe kryqi i thyrë. Tashti, me njëherë pas luftës, pas i mbaroi lufta e dytë botërore, filloi me njëherë, ose po thuaj se me njëherë, lufta e ftohtë. Atëherë, ky antikomunizëm, pra që ishte mbrytur qysh në vitet e qysh në vitet 30 për ndryhirin e shtetit, u bë me njëherë i pranishëm edhe gjatë viteve të luftës ftohtë, sepse besimtarët kristian kishin frikë se çdo lloj afrimi ose çdo lloj ideje që mund përhapje sikur Bashkimi Sovjetik me Bashkimin Sovjetik mund të flitet ose mund të diskutohet, do të rrezikonte pikërisht që këtë që Amerika të bëhej si një shtet si ose të afrohej disi me armikun. Prandaj them që antikomunizmi i tyre ka rrënj të thella sepse vjen pikërisht nga kjo dhe frika e idealizimit të qeverisë, mos pranuar asnjë gjë nga qeveria. Gjithashtu, duke pasur parasysh përballjen e madhe gjatë luftës ftohtë, të gjitha predikimet e asaj kohe, ose pothuajse të gjitha, rrihnin vazhdimisht dy tema që ishin të gjithpranueshme: kryqi dhe flamuri, pra amerikanizmi dhe besimi. Pra, këto të dyja u bën të pandashme, pra. Këto të dyja u bën të pandashme, pra. Përballë, domethënë, qenia amerikan do të thoshte automatikisht qenia besimtar kristian dhe do të thoshte automatikisht kundër armikut përballë që ishte armiku që regjimit mërshëm stalinistëm. Dy elemente, kryqi dhe flamuri, me të cilat ju keni luajtur edhe vizualisht në kopertinën tua, jo rastësisht ato, ai libër prezentohet me atë kopertinë. Në kombën në Zotin, për. Duke që se kemi mbritur në fund, por do bëjmë dhe një pyetje të fundit që ka të bëjë me fen, me besimin e amerikanëve të sotëm. Si është fuqizuar të themi, ose çfarë forme ka tani, ndërkohë që duhet të themi, është rreziku islamik, është konflikti me islamin? Konflikti me islamin, vërtet që është, ka hyrë këto vitet e fundit, arta, si që dini, si dhe mos pas ngjarjeve të 11 shtatorit, por duhet të them që qëndrimin ndaj islamit, nuk është se besimtarët kristian amerikan kanë të gjithë një qëndrim ndaj kësaj. Ka shumë besimtar kristian që janë shumë të hapur ndaj marrëdhënieve me muslimanët dhe që zbatojnë në këtë pikë mësimet e Jezu Krishtit, që thotë që duhet të trajtosh me dashuri dhe respekt të afërmin tënd, siç do të trajtoje veten tënde. Pra, edhe nëse i afërmi jot është një njeri i fare ndryshëm prej teje, që mund të jetë në këtë rast një besimtar musliman. Pra, në kuadrin e porosisë për të qenë paqebërës, edhe për të mbivlerësuar gjithmonë dialogun në krahasim me atë me antagonizmin, ka shumë pra që janë mjaft të hapur ndaj islamit. Por ka një shtresë që është shumë e angazhuar në këtë me pozicionet anti-islamike dhe etj, gjë që është për të ardhur keq, po tash kësaj s'kemi ç'i bëjmë. Zotin Asto, mendoj që për më shumë në lidhje me marrëdhënien amerikanëve me Zotin duhet lexuar libri. Po, ja u këshilloj, se është një aspekt shumë i rëndësishëm i të gjithë njohjes së politikës amerikane. Faleminderit që ishin në bibliotekë. Faleminderit. Dashur miq, faleminderit dhe ju që na ndoqët në këtë bibliotekë. Bashkë do takojmë sërish pas një jave. Deri atëherë, miru pafshim.